dokem një shqiptaro izraelite, e cila banon prej vitesh në jug të Izraelit, është zonja Jeta Memagani. Mirëmbrëma, zonjë. Mirëmbrëma. Përshëndetje. Përshëndetje. Cilat janë të rejat më të fundit? Çfarë po ndodh aty? Të rejat që kanë shumë rëndësi për ne është e para punës që terroristat nuk kanë atë mundësin të futen nga rrypi i Gazës, por akoma vazhdon lufta brenda Izraelit, akoma ka terrorista që vinë rrotull, por shpresoj që së shpejti dhe ata do të kapen. Por ajo që ka rëndësi që është mbyllur, do me thënë, në mundësia për të futur në tokat e Izraelit. Ministri Mbrojtjes ka deklaruar se e ka vënë në rrethim gjithë Gazën dhe ka deklaruar se do ju ndërpritet uji, energjia dhe furnizimi me ushqime. Si është realizuar kjo? Po, e vërteta i njoftoj që do të ndërpresi energjinë elektrike, ujin edhe çdo gjë çfarë Izraeli ndihmon Gazën. Edhe kjo është diçka që duhet bërë patjetër, sepse terroristat nuk pyesin, edhe në qoftë se i presin ujin, dritën dhe gazin, pra ato nuk ka rëndësi se çfarë populli i tyre vuan. Pra ata ka rëndësi që të bëjnë terrore, që të vrasin njerëz, sepse po të kishte shumë rëndësi, ata nuk do silleshin në këtë mënyrë barbare si janë sjellur në Izrael, të cilët kanë ferur prindrit përpara fëmijëve, të cilët kanë bërë terrore të tmerrshme, vrasje të tmerrshme, shënjerëzore që nuk kanë ndodhur asnjëherë në këtë botë. Prandaj duhet patjetër që të merren vendime të tilla, por nuk besoj që atyre ju preket në një çik disi çfarë po ndodh në Gaza. Ju si përjetuat? Ata janë njerëz të betuar vetëm për të vrarë. Ju si e përjetuat momentin e parë të sulmit? Mund ta kujtoni si e përjetuat momentin e parë të sulmit? Po, unë jam 30 kilometra nga Gaza, u qovan të shtunë në orën 5:30 dhe ne të premte në darkë ishtim një fest të madhe që bëhet në Izrael, gëzimi i Toras, që ishte vetëm me këngë, me gëzime, dhe ishin dy ditë që duhet të ishim vetëm të gëzuar, vetëm të këndoni. Edhe fatkesish, unë u qova në të shtunë në mëngjes, e gjithë këj gëzim u prish, unë apa televizorin që në 5:30 mëngjesit, sepse qojmë shpejt zakonisht të shtunave, edhe kujtova se ishte ndonjëri transmetim i vjetër, nuk e besova që kishte përsëri sirena e këto gjëra. Dhëndri im natyrisht është i mobilizuar në ushtri, edhe zbrita poshtë në katin e parë, thash më duket se ka filluar diçka, unë e pasha të veshur, tha unë po iki. Edhe që aty ishte një tronditje shumë e madhe, sepse ishte papritur e para punës, edhe natyrisht shqetësimi ishte shumë i madh, që të filluan në televizor të shikonim që terroristat kishin hyrë brenda dhe filluan të bënin masakra të tmerrshme, por nuk na besonin sytë. Ishte diçka shumë e tmerrshme, natyrisht filluan edhe sirenat, bombardimet. Në këtë pikë unë them që bombardimet e ajrit, por neve jemi të siguruar në shtëpi se kemi dhomat e sigurimit. Po do flas dhe për to. Por ndërkohë sot ka pasur raketa nga Gaza. Kemi pasur në qytetin tonë dhe fatkeqësisht tre kanë rënë në njëra afër shtëpisë, dy të tjera kanë rënë në tokë. Po njerëz nuk janë plagosur, fati i madh, por ka pasur dëme kështu ndërtimi. Po ka pasur sot tre, ka pasur dy raketë, dy sirena. Prej sa vitesh jetoni në Izrael, zonjë? Ju lutem? Prej sa vitesh jetoni ju në Izrael? Unë kam që në vitin 91. Që në 91? Kam 32. Pra keni qënë edhe ndonë kur ka ndodhur lufta në 2006 në tjera. Ne kemi... Ku dalon kjo e sot një nga... Ne kemi ka ndodhur lufta dhe...
nga përplasjet e mëparshme që ju ke vetë keni përjetuar. I kemi po, po i kemi përjetuar edhe kemi një edukim, populli Izrael ka një edukim të jashtëzakonshëm për dhe di si të sillet në momentet e luftës, në momentet e sirenave, e duke korrekcia e tyre bën që dhe të ketë mos të ketë të vrarë dhe të plagosur, po mënyra terroriste këtë radhë ishte është shumë e vështirë për të luftuar. Edhe kështu që besoj që do jetë një luftë e gjatë, jo e shkurtër, por sigurimi në njerëz, shpresoj që Bibi Netanyahu dhe qeveria e tij do ta rikthejnë së shpejti. Gjatë këtyre dy ditëve të fundit, çfarë ka ndryshuar në jetën tuaj dhe në jetën e bashkëqytetarëve tuaj? Si është organizuar kjo? Këto dy ditë mund të them që vështirë, bëhet çdo ditë bëhet me vështirë sepse çdo ngjarje që dëgjojmë nuk i ngjan ngjarjes tjetër, janë ngjarje shumë të vështira që mund t'i ndodhin çdo njeriu, çdo familje, sepse mjaft kur dëgjojmë që ka akoma terrorista që vinë vërdall, asnjëri nuk ka përgjigje për këtë sepse ata nuk japin një adresë ku do shkojnë, nuk japin një emër ku do shkojnë. Kështu që të gjithë mund të them në këtë pikë jemi me frikë dhe jemi të mbyllur në shtëpi. Ndryshimi është vetëm kjo që kemi më pak raketa, kemi më shumë qetësi në pikën ajrore, por frika akoma ekziston. Që në momentin e themelimit të tij shteti hebraik, pra që nga viti 1948, her de facto e her de jure ka është duke jetuar në luftë. Është një komb që është duke luftuar gjatë gjithë kohës. Si është përshtatur jeta e njerëzve aty doon me këtë realitet? Po. Jeta këtu e thash që në fillim që njerëzit janë shumë të përgatitur, shumë të mobilizuar dhe shumë mbështesin njëri tjetrin. Njerëz të cilët hapin dyert, hapin zemrat në kohën e luftës. Është një organizim i papar që nuk besoj që ka asnjë shtet në botë. Më konkretisht, si, don janë ka forca le të themi jo vullnetare, po forca rezervë, janë edhe burra dhe gra, si janë të mobilizuar, si funksionon mbrojtja? Në mobilizim që të gjithë marrin pjesë, gra, burra, të rinj, të gjithë, mobilizimi është jashtëzakonshëm, edhe ai që është në bazën e luftës, e të tjerët që vinë me ndihmë materiale, ushqime, shkojnë deri në bazë, shkojnë hapin tavolina që të ketë ushqime për ushtarët, veshmbathje. Të gjitha gjërat janë shumë të organizuar, i gjithë populli është në këmbë për të mbështetur dhe për të ndihmuar. Dhe natyrisht ajo që është kryesorja për të fituar, që të kthehet një qetësi, një Izrael i qetë, i bukur, siç ka qenë gjithmonë. Vazhdon në perceptimin e publikut, vazhdon të jetë në të banorëve të Izraelit, vazhdojnë ta ndjejnë veten dhe ushtrinë e tyre po ai të fortë sa në 48-ën, 67-ën, 72-shin, 73-shin. Patjetër. Unë do të thoja që dhe sot ushtria e Izraelit është nga të fortat, sepse nuk besoj që ka shtet që për një dit, dy dit të kthej një qetësi ajrore, ashtu si që kemi ne në këto dy dit, mund të them që njerë dyrë ka pasur siren, prap e theksoj që ajo që është kryesorja në Izrael, që të gjithë jemi të sigurt edhe këtu që po flasun tash jam në dhomën, që edhe raketat po të bjen jashtë, nuk më gjen asgjë. Si funksionon kjo, pra në çdo banes, në çdo banes ka një bunker, si është dhomë, për ne në Shqipëri është pak e pa konceptueshme. Dhoma sigurimi brenda në shtëpi. Ku dallon ajo nga dhomat e tjera? Çfarë ka? Është dhomë betoni, dhomë që nuk e ka plumbi, nuk e ka asgjë. Është mbi sipërfaqe, non në sipërfaqe apo është nën tokë? Është brenda në shtëpi,
nuk ka rëndësi, rëndësia që është ndërtuar në mënyrë të tillë që neve jemi të sigurt. Nuk kemi frikë. Keni një shifër të sakt sa mund të jetë don ose të parafort sa mund të jetë komuniteti i hebrejve që janë zhvendosur në vitet 90, 91, 92, edhe më pas në Izrael? Në Izrael, sot numri hebrejve janë rreth 600-700 veta. 600-700. Keni komunikoni me njëri tjetrin, kanë ata do... Po, pa tjetër, kemi komunikim, sepse kemi dhe familiaritet ndërmjet nesh, edhe natyrisht dhe unë jam antare e kryesisë të komunitetit, edhe kemi gjithmonë flasim për ndihmë, po kemi nevojë natyrisht edhe nevoja nga ana psikologjike që mbështesim njëri tjetrin, sepse çdo njëri ka një fëmijë që është mobilizuar, o një vlla, o një pjesëtar të njohur, kështu që gjithmonë jemi në lidhje dhe mbështetim njëri tjetrin. Keni një mesazh të fundit ose shqiptari gjithmonë ka pasur bujarinë, edhe ndihmën, edhe zemrën e madhe. Keni një mesazh të fundit ose një diçka për të shtuar në fund? Për kë? Nuk e kuptova. Jo, keni diçka për të shtuar në fund të bisedës? Unë do të shtoja, po, do të shtoja këtë sepse vërtet, sot, Izraeli për mua është një shtetë fitimtar, sepse e gjithë bota, sot shikon se çfarë ka kaluar ky shtetë vite me radhë. Por sot, vrasjet dhe mënyrat e terrorizmit që kanë qënë Izrael, gjithkon, jo vetëm këto dy ditë, por këtë radhë është bërë pak e madhe, sepse numri i të vrarve është ka arritur deri në këtë moment në 900 të vrarë, të cilët janë persekutuar, të cilët janë thërur, të cilët janë bërë vrasje të tmerrshme që nuk mund të shikojnë dhe nuk mund të dëgjojnë. Por këto gjëra, këtë mënyrë, këtë lloj vrasje, këta terrorista e kanë kryer gjithmonë, e kanë kryer me një familje, me dy familje, që bota nuk e ka marrë parasysh. E sot nga që është numri shumë i madh, edhe po tregojnë dhe po e njohin se me çfarë është matur Izraeli deri në sot. Zonjë, ju falenderoj shumë. Edhe thirrja që do të bëj janë nëse dhash një mesazh në mëngjes, nëse forcat qeveritare do kenë mundësi sikur të bëjnë një ndërhyrje, sikur në kryqi i Kuqo, në qeveritë të tjera arabe, të partën ata 130 veta, kalamaj, prindër, gjyshe, të cilët janë të kapur peng, në qopë se do kishte një mundësi, si kur të bënin diçka për të ndimuar. Ju falenderoj shumë, zonjë. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj fat dhe kurajo. Faleminderit që ishit në TPS. Faleminderit shumë dhe juve, përshëndetje të gjithve. Përshëndetje.